Να είστε një herë, një gjel edhe një qen. Ata u bën shok. Një dit u nisën për rrug. Ec, i zuri nata. Gjeli u ngjit në një pem. Kurse qeni u fut në zgavrën e saj. Na Agim këndoj gjeli ashtu si që ishte mësuar. Një dhelpër me të dëgjuar këngën e ti ju afrua dhe i tha: "Sa më pëlqen kënga jote, o gjel, zbrit pak se dua të të përqafoj." Gjeli ju përgjigj: "Para se të zbres, zgjoroj tarin që po fle në zgavrën e pemës." Kur dhelpra ju afrua zgavrës, qeni u sul dhe e mbyti.